Pyetjem për ju, me që se një kthyer në linë, a ka ndonjë arsye, ndonjë sqarim logjik mos lejimi pra në ditën e varrimit? A mund të qëndrojë kjo që ka shumë njerëz të cilët donin ta përshëndesin zotin Thaçi? Jo, nuk është kjo arsyeja, se këta kështu ashtu e vanun zotin Thaçi, nëse është ashtu atë kanë mujtë me pru edhe i ditë ma vonë, se so bo voni, sepse se e prun sot, pse e prun atër sot, dhe se e prun sot, se prap këto masa që i bon. Mos harro, ata sot se njerëz nuk pe din, esencën ne e din për atje mbrana kur njerëz ku na u kanë kthy. Ata sot e kanë kthy edhe mbrana shtëpie policien. Ai ka edhe në dhomat e shtëpisë mbrana atje, në dhomat e pritjes i ka në korridor i ka policë mbrana. Dhe sa e flet me nonën e babën e, unë s'besoj bile që i ka ma larg se 1 metër larg. 1 metër i gjys. Kështu që kjo është prap shkelje drejta njerëz dhe nuk mund të quhet në siguri kjo. Sepse ata prapë këtu i ka, policia jonë edhe brenda shtëpie. E qartë, Haradina jo një pyetje për të liruar më pas. Si është kjo procedura pra e transferit nga Haga dikon tjetër? Si është rasti, juve nuk ju kanë lejuar fare që ta vizitoni rastin kur i ka vdek vllai? Jo, mu s'po kanë kthy përgjigje as pozitive as negative, nuk janë përgjigje hiç. Fare, hiç kurrë, asnjëherë s'ka marrë përgjigje. As pozitive as negative, edhe përkundaj kërkesës time me avokatit me shkrim, unë kur nuk ko marrë përgjigje. Unë vetëm e ko marrë në fund ku ka vdek vlla, se unë s'ko marrë përgjigje as ku kom kërku me vizitu vllahën e smut në Gjermani, që janë kushtet larg nëse quhet për siguri. Unë për këtë demantoj, se në Gjermani janë kushtet sigurt. Unë e demantoj se kom kërku me shku me pa gruan time në operacion për kancer. Nuk ma kanë në Suedi, s'ma kanë leju as atje. Kështu që këto janë vetëm pralla edhe gjetje te kësaj qaja për siguri. Dhe në kur të këmarë përgjegje. E qartë, Haradina, as pozitive, as negative. Të falenderoj shumë për kohën tuaj, zotja Haradina, që gjetet lidhësh drejt për të ndërmjet me ne. Do të kaloj një pyetje tek zotja Shari. Zotja Shari, në sensin juridik, pra si shpjegohet vizitat humanitare, a duhet lejohen a ditë për te atyre veprime pra që kanë të bëjnë me sigurinë? Unë mendoj që esenca e kësaj vizita do të ishte e plot dhe do të kishte kuptimin e vet normal nëse do të ishte bën ditën e varrimit, sepse thash që një ditë varrimi kur nuk është njësoj dhe atë që ndjen njeriu në ditën e varrimit, ajo dëshira për qenë me anëtarë tjerë të familjes, dëshira për qenë në momentin e fundit me pjestarin e vdekur të familjes, dhe si që thot populli me i ra për fytyre, me qit një groshdej, nuk është njësoj si kur pas 3-4 dite. Gjithsesi, thash që janë çështje të cilat dhomet e specializuara e din më së miri, ndoshta një pjesë ka të bëjë edhe me administrimin, si që thash edhe me heret, edhe me organizimin e mungesën e kapaciteteve dhe shumë çështje tjera. Por ato janë çështje të cilat dhomet e specializuara duhet të evitojnë, sepse thash nuk është njëjtë sikur pjesëmarrja në ditën e varrimit, sikur pjesëmarrja 3 ditë ose 4 ditë pas varrimit. Kur nuk mund të jenë njëjtë dhe kur nuk mund të themi që është realizu ose ka pas është realizu në plotni e drejta e një të paraburgosurit për lirim të përkohshëm për të qenë pjesë ose për të marrë pjesë për të qenë në disa momente me anëtarët e familjes së tij në plotni